Anëtari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Gani Geci, ka reaguar ashpër ndaj asaj që e ka cilësuar si ndërhyrje të pushtetit në aktivitetet politike të Lidhjes Demokratike të Kosovës në Podujevë. Sipas Gecit, sot në Podujevë janë thirrur Inspektoriati Komunal dhe Policia për të larguar fotografitë e ish-presidentit Ibrahim Rugova dhe veprimtarit Fadil Geci, vëllait të tij, i cili në këto zgjedhje kandidon për deputet nën siglën e LDK-së. Këto fotografi ishin vendosur në sheshin Ali Ajeti të qytetit të Podujevës. Geci për këtë veprim ka fajësuar zyrtarët lokalë me në krye kryetarin e komunës së Podujevës Shpejtim Bulliqi, por edhe kryeministrin Albin Kurti. Në reagimin e tij publik, Geci i ka bërë thirrje kryeministrit Kurti dhe zyrtarëve të pushtetit që sipas tij të mos tentojnë të pengojnë veprimtarinë e LDK-së në rajonin e Llapit, duke theksuar se kjo parti ka përballur sfida edhe në periudha shumë më të vështira historike. Ai ka paralajmëruar se do të jetë personalisht i pranishëm çdo ditë në sheshet Zahir Pajaziti dhe Ali Ajeti në Podujevë, bashkë me bashkëpunëtorët e tij politikë, duke përmendur edhe emra të tjerë nga radhët e LDK-së. Geci ka akuzuar qeverinë për përdorim të institucioneve shtetërore kundër qytetarëve dhe subjekteve politike opozitare, duke e cilësuar këtë si të papranueshme në një shtet demokratik. Sot në Podujevë, Shpëtim Pijandura, argat i Albin Komunistit, i ka thirrur Inspektoriatin e Komunës dhe Policinë për t'i hequr fotografitë e Ibrahim Rugovës dhe Fadil Gecit nga sheshi Ali Ajeti në Podujevë. Unë, Gani Geci, i bëj thirrje Albin Kurtit dhe Shpëtim Pijanecit dhe të gjithë sojmenëve të tyre që të mos mundohen ta pengojnë LDK në Llap, sepse LDK nuk ka mundur ta pengojë as UDB-ja, as SHIK-u, e s'kanë me mujt as Cërna Gorja, as Greqia. Sot aty kanë qenë djemtë dhe nipat tanë, por tash e tutje unë do të jem çdo ditë në sheshin Zahir Pajaziti dhe Ali Ajeti të Podujevës. Thirrne Albin Komunistin me ato njësitë shtetërore që i përdor kundër popullatës civile, sepse unë së bashku me Ekrem Hysenin dhe Agim Veliun do të jem aty. Hiqe Rugovën se ky jo ka çliru vendin, hiqe. Bje ato pllakatat e Serbisë, flamurat e Serbisë, të një hiqe, ja ti në Mitrovicë me ju. Ja ti në Mitrovicë. Kemi përdorë të zbardhje këtu, të të Jo, kam drejt me inqizu vend publik. Qysh kam drejt me inqizu vend publik? Unë kam drejt unë inqizoj për mbrojtje temen. Unë inqizoj për mbrojtje temen. Unë jam të inqizu vend publik. Nuk ku mo... Dhe ndodhë se si jau hek një aty edhe unë e pihiki, edhe mas para jo. Po pa pa po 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 për jeni të shfrytëzuar dhe policit, mos jeni të shfrytëzuar dhe kirat e shtetit, jeni të shfrytëzuar tana na ta kipat e mia me jeni të shfrytëzuar. Vetë po të të po kjo unë kemi vendosur të zbardhje këtu, të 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 A të shtë mi mojë? Hiqe Rugovën se ky jo ka çliru vendin, hiqe. Bje ato pllakatat e Serbisë, flamurat e Serbisë, të një hiqe, ja ti në Mitrovicë me ju. Ja ti në Mitrovicë. Ja ti në Mitrovicë. Inspektor! Sot sa ne të flamurat e Serbisë nuk lejohen në Mitrovicë. Sot sot të prek. Halo. A je në rregull, ej? Sot problem, veç më prek këtu. Nuk sot të prek, që? A je të kënaqur, inspektoriati? A, kena të me shkel këtu, s'kom. Të kënaqur? Gjithashtu, respekt, falë shpejtimit rrugës.